Așa zgjë. Po asu nuk e kupton çapata. E di unë se çapata. E kena fol pram. Po kemi fol më po. Jo më kuptoj ti. Kuptoj ti o briken se ti ju po e bëni shumë. Tormatuz. Jo, ju jashtë keni bër shumë të mëdha. Fola ju ngova se kon fol mas. Po normal më që të flas se kam lumin aty. Po normal më që të flas se kam lumin. A se diskutoj që do flas. Se unë me lumin, mfal, unë me lumin jam dakord, po lumi me mua ka diskutuar më shumë këtë gjë. Dhe unë ndjej për detyrë që t'i them diçka lumit. Ajo as nuk diskutohet që do t'ja them. Ti mendon se nuk do t'ja them lumit unë? Po dhe, e s'kam frikun as jo Alba tjet. Po kush do tjet, unë mendimin do t'a them. Qire po me frik? Po, po, të fal, ta mbaroj një. Për me fal. Nuk kam frik me thënë idenë time. Ama, unë më e përafërt me lumin, e përafërt me lumin jam. Sepse unë me lumin vetëm për këtë mohabet diskutojmë. Qofse do ta dish. Shi Alba, shi Alba, shi Alba. Edhe mua. A ti do? Do s'do. Do nuk do. U shkova për të thjetë gjumë. Unë s'pa zgjënjë. Mu erdhi lumin tha. Prec, ti çka? Albi, Ledi janë knaqë, siç e kanë marrë shumë wow. Po mirë, mo e kanë marrë kjo. Kjo është zotë si me. Nëse na fali që e kena kuptu, keç kuptu. Okej, okay, je pa të fadosh. Jo, falë edhe tjetër, falë edhe tjetër. Unë kam një natë, nuk po them diçka kesh, ju kam një. I ke dhënë një shkak pa natë. Për natë, është okay. Për natë vetëm kam parë. Po gjithë në shtat ka vlerë. E di hini kush. Jam dakord që ti ke qenë në gjë. Nuk folet për natë. Ka të kot. Si na marrë natë. Mendimi jom me ti për vetë, edhe ti flet natë për gjëra tjera, nuk çoni me ta. Po vërtet, la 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 la. Se më flet çati çdo natë, sa kam çu zonin një herë me ta rani. A mund të flasim veç po ja vetëm nuk dëgjoj gjë. Nuk dëgjoj gjë. Veç pak se për të përqeptim. Nuk është u bërë madhe, ne s'kena thënë as si gjë të keqe, as të poshtë, as të gjitha për drofjall. Jo, unë mendoj që ke pëlqen. I kena këtë të këtë të gjë. Unë mendoj që ti e pëlqen. O, wow. Nuk ka pëlqen për lumen. Po, po. Për azemin, unë besoj që ka. Për az, ama azemi për Albin, unë se besoj hiç fare. Komë nuk, edhe këtë të që ki për qenë për ti kënë tjetër. Jo për naj person, person po, caktua, po kuptaj. Kuptaj, s'ko e nësi. Edhe tash kem qaf me dit. Edhe ti shkoj. Jo mi mos me dit fare një gjallë. Unë, unë, unë du me dit. Por, shumë, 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 shumë. Për të pojë diskutaj me Shqipen mrapa, me që më trega ku të kërë shplok Shqipen. Une nuk jam këtu me kryu një lidhje dashurie, por nëse kam pëlqim për diken, shumë mirë. Mirë, në Shqipe mos fëni se vetë lutem veç ta sqaroj unë deri në fund, atëherë thuaj çat dush. Hajde foli me. Adem me